Përshëndetje dhe mirë se ardhët në magazinën informative 21 drejt për drejt. Kryetari degës së lëvizjes vetëvendosje në Skenderaj, Hysni Mehani, njëherë është zëvendës ministër në detyrë i financave, ka thënë se është sulmuar nga kryetari i kësaj komune Sami Lushtaku dhe truprojat e tij. Lushtaku ndërkaq mohoi se ka sulmuar Mehanin, por tha se qytetarët reaguan pas etiketimeve Sami Serbia. Sulmi ndaj Mehanit ndodhi në një kafiteri në Skënderaj. Përmes Facebookut të një zyrtari tjetër të VV-s, Hysni Mehani tha se u sulmuan nga kryetari i Skënderajt Sami Lushtaku dhe siç e quajti ai, banda e tij. Mehani është zëvendës ministër në detyrë i financave dhe kryetari i degës së VV-s në Skënderaj. Të dashur miq, jam sulmuar nga Sami Lushtaku dhe banda e tij. Telefonin personal ma kanë marrë. Lus policin të mbroj familjen time dhe ftoj familjarët për përmbajtje. Por pretendimet e Mehanit u mohuan nga kryetari i Skënderajt Sami Lushtaku. Ai tha se qytetarët ishin ata që reaguan pas etiketimeve të Mehanit si Sami Serbia. Pushteti Albin Kurtit, përmes mekanizmave të tij, tentoi që sot të mos sulmoj në Skenderaj. E kam një jetë në shërbim të vendit, kurse etiketat si Sami Serbia, qytetarët nuk i tolerojnë më, prandaj edhe reaguan. Etiketimin Sami Serbia Mehani e kishte bërë një muaj më parë në profilin e tij në Facebook. Mehani u tha se në kohën e sulmit ishte duke pirë kafe me kandidaten për deputete të VV-s, Arjeta Feza dhe një zyrtar tjetër të kësaj partie. Për rreth edhe pa asnjë lloj komunikimi paraprak me zotin Lushtaku, ai u afrua dhe sulmoi zëvendës ministrin Mehani. Fillimisht me telefon, pastaj me dorë, pastaj edhe me gotë, gjithçka ka ndodhur pa asnjë provokim dhe pa asnjë reagim prej anës tonë. Sulmi ndaj Mehanit u dënuan nga lëvizja vetëvendosje, duke thënë se aktivistët e saj nuk mund t'i friksoj askush, duke pretenduar se sulmin e kriju Lushtaku dhe truprojat e tij. Ky sulm fizik banditesk tregon qartë se këta njerëz nuk e kanë vendin në udhëhecjen e institucioneve publike, qendrore e lokale. Kërkojmë nga organet kompetente të trajtojnë rastin me urgjencë dhe të ndërmarrin veprimet e nevojshme ligjore ndaj përgjegjësve. Po ashtu, kërkojmë nga Partia Demokratike e Kosovës dënimin e këtij akti. Ndërkohë Spitali i Përgjithshëm në Mitrovic konfirmoi se 2 persona nga Skënderaj kanë kërkuar ndihmë mjekësore emergjente, duke thënë se njëri kishte lëndime fizike në fytyrë dhe kokë, kurse tjetri gërvishtje fizike. Ushtruesja e detyrës së presidentes Albulena Haxhiu dhe kryeministri në detyrë Albin Kurti e kanë dënuar sulmin ndaj zëvendës ministrit në detyrë të financave Hysni Mehani, duke ftuar organet e rendit të veprojnë menjëherë ndaj përgjegjësve të sulmit. Sulmi ndaj Mehanit u dënua edhe nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Fshata parazgjedhore ka nisur me tone të ashpra dhe përplasje në distancë dhe mes LDK-s dhe lëvizjes vetëvendosje. Vjosa Osmani në një takim me qytetarë ngriti dilemat rreth një takimi, siç pretendoi të fshet të Kurtit me Vučićin, ndërkohë që kryeministri në detyrë sot nuk ju përgjigj pyetjeve. Lëvizja vetëvendosje ndërkohë tha se opozita që do që sipas saj me akuzat të vjetra të ngrej kauza të reja. Me t'u afruar data e zgjedhjeve, liderët politik kanë ashpërsuar gjuhën ndaj njëri tjetrit me akuza e kundër akuza. Kandidatja e LDK-s për presidente, Vjosa Osmani, akuzoi bashkëpunëtorin e saj të dikurshëm, tani kundërshtar politik Albin Kurti, për takime të mbyllura me presidentin serb Aleksandar Vučić dhe ish emisarin e BE-s Miroslav Lajçak. Pyetja nuk është çka kon folën me një takim që u kon publik me 10 njerëz. Pyetja është çka ka folaj veç me Vučićin e me Lajçakun me një dhomë. Kërkush sukon tjetër aty. Çka ka folaj, deni ju? Asu se di. Kryeministri në detyrë Kurti ndërkaq nuk komentoi akuzat e fundit të Osmanit. Ai në një ngjarje ditore shmangi pyetjet e gazetarëve për këtë çështje. Mund të shkoj me shpejtësi në Ferizaj, më falni.
Lëvizja vetëvendosje përmes një videoje të publikuar i është përgjigjur Osmanit dhe partive në ish opozit duke transmetuar deklaratën e Glauku Njufcës në një media të Kosovës. Deklarata e Osmanit për mos transparencën e takimeve të Kurtit me Vučićin e Lajçakun erdhi pas akuzave të njepasnjëshme të përfaqësuesve të vetëvendosjes për takim të fshet të saj me ish të dërguarin e SBA-s për dialogun Kosovë-Serbi Richard Grenell si dhe krye diplomatin serb Marko Đurić. Takimi u zhvillua në shtator të vitit të kaluar në margjinat e Asamblesë së Përgjithshme të Këshillit të OKB-s dhe i njëjti ishte organizuar nga sekretari amerikan i Thesarit, ku morën pjesë edhe përfaqësuesit e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në këtë situatë, analistët politik paralajmërojnë intensifikim dhe ashpërsim të akuzave të përfaqësuesve politik në ditët vijuese. Politologu Argjend Zejnaj thotë se në vend të prezantimit të programeve të tyre, përfaqësuesit politik kanë zgjedhur akuzat e kundërakuzat. Sipas tij, gjuha e tillë vështirëson bashkëpunimin e partive pas procesit zgjedhor. Me që është koha e shkurt fushatës elektorale, po tentojnë me hy fuqishëm në këtë polarizimin e skenës elektorale për zgjedhjet e 7 qershorit dhe rrjedhimisht askush nuk po pande me ofru diçka për pjesës programore të partive politike, por tentojnë që duke akuzuar reciprokisht njëri tjetrin që t'i tregojnë popullit kush është më i keq se sa tjetri. Në këtë rast, zoni Osmani, ish-presidentja, është vonë, nëse ka vërteta në këto çka po i deklaron, është vonë për t'ia hapur syt popullit për shkak se ka qenë për rreth 6 vite në bashkëpunim si tandem, që kemi quajtur, me zotrin Kurti dhe rrjedhimisht nëse ka bu gabime të tilla zotri Kurti, pjesë e këtyre gabimeve ka qenë edhe vetë zonja Osmani si ish-presidente, si përfaqësuese politike jashtë. Ndërsa ish-diplomati Lutfi Bilali thotë se gjuha e tillë e ashpërsuar bart në vete si pasojë ashtu edhe përfitime për palët të përfshira në këto akuza. Do jetë në një situatë ku rivaliteti do jetë mes dy figurave të cilat ishin një binomi përbashkët, më thëmë, gjatë 5 viteve të fundit, por tash kemi këtë ndarje se dihet si ndodhi ajo ndarje, por mendoj që fjalorit i tillë do jetë ai që do përcaktoj, më thëmë, ramën apo ngritjen e një anës apo palës tjetër. Besoj që do kemi ndoshta pak a shumë një lloj ashpërsie. Mendoj që do jetë gabim goditje të tilla, sepse mund të sjellë, mund të jetë avantazh apo disavantazh për njërin apo palën tjetër. Fushata për zgjedhjet e parakohshme të 7 qershorit zyrtarisht fillon më 28 maj. Ngjarja e ditës sot ishte edhe bllokimi i minatorëve në Minjer pas rreth 12 orësh qëndrimi në nën tokë. 18 minatorët që kishin mbetur të bllokuar në Minjer në Trepçës në Stan Tërg kanë dalë në sipërfaqe në gjendje të mirë shëndetësore. Minatorët kishin mbetur në thellësi prej rreth 800 metrash nën tokë që nga ora 1:50 të mëngjesit si pasojë e ndërprerjes së energjisë elektrike të shkaktuar nga një defekt. Po normalisht tash kemi 18 persona, po i bie që dikon rreth 16 orë kanë mbetur të ngujuar, po presim se jena në përfundim të rregullimit të defektit teknik në trafot që furnizojnë minierën me energji elektrike, edhe sipas informacioneve janë në përfundim apo në testim të linjës për me funksionu lifti për me i tërheq minatorë të mbyllur. Normal, na kemi marrë urdhën prej menaxhmentit që me qenë në gjendje gatishmërie, jemi pajis me gjonat ushqimore, me ujë, me borna, për nevojat aty në rast nevoje diçka. Mirë po, për shkak informacioneve që janë ofër zgjidhjes së problemit me energji elektrike, jemi në gjendje gatishmërie, por çdo momentin që urdhë japet nga menaxhmenti, jemi të gatshëm me ju dalë në ndihmë minatorëve të mbylluar. Deri tash nuk ka pas rast që është dashur në intervenim. Deri tash nuk kemi pas ndonjë rast që është kërkuar në ndonjë ndihmë. Ka disa shqetësime të vogla, po nuk kanë që janë diçka shumë të mëdha. Edhe janë marrë të gjitha masat edhe nga menaxhmenti i minierës, edhe normali është thirrë ekipa shpëtimit, jemi mobilizuar me pajisjet përcjellëse të cilat i kemi në posedim. Mirë po jemi në gjendje gatishmërie për çdo moment me shku, me intervenue në forca dhe kapacitetet tona, ju dalë ndihmë kolegëve tonë minator. Keni probleme të shpeshta me liftin, pse po ndodh kjo? Ndoshta në këtë rast si antar i ekipit shpëtimit nuk më takon, mirë po flas po kthen edhe në petkun si udhëheqës i sindikatës.
Ne si sindikat kemi ngritur shumë shqetësime të vazhdueshme për gjendjen e rëndë të pajisjeve, edhe konkretisht edhe për makinën ngritëse apo liftin i cili çohemi, për shkak vjetërsisë tij dhe mungesa e investimeve të vazhdueshme në minjer, po bën që po rrezikohet jeta dhe shëndeti i minatorëve. Të vazhdo me pjesën tematike të emisionit. Komisionarja e BE-s për zgjerimin, Marta Kos, do të vijë sot në Prishtinë, ndërsa nesër do takohet me ushtruesin e detyrës së presidentës Albulejna Axhiu, kryeministrin në detyrë Albin Kurti dhe me përfaqësues të shoqërisë civile. Në këtë temë flasim tani drejt për drejt me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Seb Bytyçi. Përshëndetje Zot Bytyçi, të falenderoj që u inkuadruat në emisionin tonë. Përshëndetje. Atëherë, kjo do t'jetë vizita e parë zyrtare e komisionerës së BE-s për zgjerim Marta Kos në Kosovë në një kohë kur vendi ynë ka hyrë sërish në procesin e zgjedhjeve të parakoshme për shkak të ngërçit për zgjedhjen e presidentit. Cila është sipas jush pesha politike e kësaj vizite? Mendoj që qëllimet mund të përqohen kuptimin që do të ketë kërkesa për reforma, edhe pse çfarë do reforme ligjore nuk mund të realizohet në këtë kohë për shkak të zgjedhjeve, kurse sa i përket planit të rritjes, domethënë diskutimet për planin e rritjes dhe për mënyrën se si mund të shfrytëzohet sa më mirë plani i rritjes, aty mund të ketë përparim sepse marrëveshjet ndërkombëtare janë aprovuar dhe tashmë Kosova mund të aplikojë për planin e rritjes, mund të jetë pjesë e proceseve dhe aty më shumë mund të ketë përparim. Gjithashtu, mendoj që vizita është më e gjerë, jo vetëm politike dhe do të ketë edhe takime me shoqërinë civile, kështu që është një vizitë ndoshta më shumë si njohëse që i shërben zonjës Kos për të njohur me situatën përgjithësi në Kosovë, por gjithashtu edhe për ta prezantuar vetveten te sektorët të ndryshëm të shoqërisë. Dhe ndonse pra Kosova është me institucione në detyrë apo e shton BE-ja presionin ndaj Kosovës për reforma konkrete në mënyrë që të formohen sa më parë institucionet e reja, apo në këtë fazë kjo vizitë është më shumë një mesazh politik mbështetje? Mendoj që ka një farë frustrimi të BE-ja për sëritjen e zgjedhjeve disa herë. Mirë po, kjo vizitë vetvetiu nuk ka ndonjë efekt në atë aspekt sepse zgjedhjet tash janë në proces të sipër dhe nuk mund të ndryshojë diçka kjo vizitë. Tash më shumë është një vizitë që e shërben zonjës Kos për ta prezentuar vetveten tek politika, por jo vetëm të politika, te sektorët të ndryshëm të shoqërisë. Mirë po është e vërtetë që mund të thuhet që ka një farë lloj presioni nga BE-ja për stabilitet institucional. Dhe a lidhet kjo vizitë me përpjekjet e Brukselit zyrtar për ta mbajtur funksionale dhe dialogun midis Kosovës dhe Serbisë, pasi që është paralajmëruar se mund të ketë ndonjë takim në nivelit të lartë pas formimit të institucioneve? Mendoj që siç thash edhe më domethënë kjo vizitë vetvetiu nuk mund të ndikojë aty sepse për shkak të zgjedhjeve nuk mund të ketë ndonjë përparim apo ndonjë zhvillim në dialogun e nivelit lartë dhe gjithçka në farë mënyrë perzullohet deri në përfundim të zgjedhjeve, deri në formimin e institucioneve të reja dhe në të njëjtën kohë kemi dialogun në nivelin e kryenegociatorëve, i cili faktikisht nuk ndërprehet, sepse aty kemi të bëjmë me çështje më shumë ndoshta teknike ose administrative dhe ai dialog në atë nivel vazhdon dhe ka pasur edhe një takim në Bruksel, por sa i përket dialogut të nivelit larg, po BE-ja ka pritje që të vazhdohet dialogu, mirë po edhe
edhe TBE-a ka një farloj rikuptimi të dialogut dhe nuk presin do një sukses të madh, edhe nëse formohen institucionet, edhe vetë BE-a nuk besoj se pret do një sukses të madh. Zoti Bityçi, sa po e dëmton realisht blokada politike në Kosovë dhe cikli i përsëritur i zgjedhjeve raportin e Kosovës me Bashkimin Evropian? Më falë, a mënesh me përsëritë në artiklin? Realisht, zgjedhjet që po përsëritën në Kosovë, si po ndikojnë ato në raportin e Kosovës me Bashkimin Evropian? Sa e kanë dëmtuar ato raportet, proceset integruese të vendit? Mendoj që zgjedhjet kanë treguar se Kosova nuk po mund të del nga kriza institucionale dhe si thash ka një farë frustrimi të BE-a me përgjithësi me përsëritjen e zgjedhjeve dhe ka një farë dëshire që të ketë një stabilitet më të madhe institucional, mirë po ende ndoshta ka shpresë që do të arrihet ky stabilitet pas këtij cikli zgjedhor dhe ende nuk mund thuhet që Kosova ndoshta shihet si shtet i pashprehur në kuptimin e stabilitetit politik. Por ka një frustrim dhe pritet që të ketë pas këtij cikli stabilitet institucional me formimin e qeverisë dhe me zgjedhjen e presidentit, definitivisht mendoj që ka pritje më të mëdha nga Kosova nga ana BE. Po, zoti Bityçi, ditë më parë, kryeministri në detyrë në një aktivitet për ditën e Evropës u tha zyrtarëve të BE-s se Kosovës duhet i jepet statusi i vendit kandidat dhe të nisi negociatat për antarësim. Ndërkohë shtruesja e detyrës së shefës së zyrës së BE-s, Palatova, potencoi se Brukseli nuk mund të jap thjesht statusin kandidat, por Kosova duhet t'i bindë 27 shtetet anëtare. A kemi stagnuar në këtë drejtim që t'i bindim këto shtetet të Bashkimit Evropian që Kosovës t'i jepet status i vendit kandidat dhe të nisi negociatat? Tash mendoj se mund të thuhet se vendimi çështja e statusit kandidatit nuk është thjesht puro teknike. Kjo është ditur edhe moti, por aty është një aspekt shumë i fortë politik. Kjo u vërtetua sidomos pas rastit të Ukrainës dhe Moldavisë. Dhe për këtë arsye Kosova insiston që ta fitojë statusin e kandidatit. Mirë po përgjigja nga BE-a është një përgjigje që tregon që në këtë rast komisioni dëshiron ta heqë përgjegjësinë nga vetvetja dhe ta dërgojë te shtetet anëtare. Që teknikisht është e vërtetë se gjitha shtetet anëtare duhet të votojnë, mirë po kjo përgjigje është një indikacion që nuk ka gatishmëri që komisioni ta merr përgjegjësinë e vet dhe ta shtyjë përpara këtë proces. Është më shumë ndoshta largimi i pajit nga vetvetja, largimi i përgjegjësisë dhe nëse pastaj për shembull pyeten shtetet anëtare, jam i sigurt që edhe ato do të tentojnë ta largojnë pajin apo përgjegjësinë nga vetvetja dhe ose ta kthejnë te komisioni ose ta kthejnë te vet Kosova. Pra kjo tregon që nuk ka gatishmëri për diçka të tillë, për një vendim të tillë që mund thuhet që tash në këtë vit, domethënë pas gjithçka që ka ndodhur dhe çka po ndodh në arenën ndërkombëtare është më shumë vendim politik. Dhe dim që Shqipëria dhe Mali Zi janë duke ecur me hapa më të shpejt drejt Bashkimit Evropian. Ka pasur zëra së fundmi nga zyrtarë të BE-s se i të rajoni, perspektiva të rajonit është në Bashkimin Evropian dhe është përmendur viti 2030 si një mundësi që të antarësohen këto shtetet të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. A rrezikon Kosova të mbetet si vrima e zeze e Ballkanit nëse nuk ndërmerren hapa konkret që t'ja hapin dhe asaj rrugën për të vazhduar drejt rrugës së antarësimit?
Fatkeqësia është se nuk vorën gjërat nga Kosova. Nëse shohim domethënë legjislacionin, atëherë legjislacioni i Kosovës është më në përputhje me BE-n se sa shtete tjera, sepse dihet që Kosova pas luftës çdo ligj që ka aprovuar, domethënë është siguruar që të jetë në përputhje me BE-n. Dhe në atë aspekt Kosova ndoshta e plotson kushtet më shumë se shtetet tjera. Sidomos se Kosova është çështja e statusit, çështja e njohjes nga Serbia është problematike dhe çështja e mosnjohjes për shtetet anëtare të KBE-s është problemi kryesor dhe prandaj nuk mund thuhet që Kosova do të mbetet mbrapa për shkak të veprimeve apo mos veprimeve të Kosovës, por nëse mbetet mbrapa, përgjithësia është më shumë edhe te fakti që nuk njihet Kosova nga 5 shtete anëtare dhe ato shtete, por edhe shtete tjera, siç janë ndoshta Franca, nuk kanë interes që Kosova ta merr statusin e shtetit kandidat, ose shtetet si Franca dhe Gjermania synojnë që ta kurrëzojnë një gjë të tillë me kompromise në dialog, ndoshta me shpresë që ajo do ta ofronte Serbinë më afër perëndimit. Realisht edhe është ndërlidhur procesi integrimit të Kosovës në Bashkimin Evropian me përparimin në dialogun me Serbinë, kështu është thënë vazhdimisht nga zyrtarët e Bashkimit Evropian. Çka nëse Serbia heziton që ta çojë përpara procesin e dialogut dhe të arrijë marrëveshjen finale me njohje reciproke me Kosovën? Serbia faktikisht ka deklaruar që nuk ka interes të zbatojë marrëveshjen. Kjo i bie që nëse përparimin në antarësim në BE kurzohet me përparim në dialog, i bie që Serbia ka veto ndaj procesit të antarësimit Kosovës në BE. Për këtë arsye nuk është ide e mirë që të lidhen ato dy gjëra dhe nuk është ide e mirë që të thjesht të thuhet përparim në dialog dhe duhet të dihet saktë përgjegjësia e secilit shtet kush është përgjegjës për dëftim të dialogut dhe çfarë përgjegjësie dhe çfarë pasoja duhet kenë për atë dështim. Në këtë gjendje siç jemi tash me këto deklarata të përgjithshme, faktikisht Serbia ka veto ndaj dialogut dhe ndaj procesit të antarësimit Kosovës në BE. Mirë, mbetet të shihet se si do të rrjedhë procesi dialogut pas formimit të institucioneve të reja të Kosovës. Bytyqit falenderoj shumë që inkuadruat drejt për drejt në emisionin tonë. Faleminderit. Pse dua me ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare se Bytyqi, ne do të vazhdojmë tutje të sjellim edhe një material tjetër, është ambasadori i karrierës Albert Prenka, i cili tha Radio Televizionit 21 se Komisionerja Europiane Marta Kos përveç diskutimeve për planin e rritjes në vizitën e saj në Kosovë, do të synoj që të mbajë gjallë dialogun mes Kosovës dhe Serbisë, i cili sipas Prenkajt ka hyrë në një çorçokak. Kjo vizitë është e para e saj, pra pas emërimit si komisionere, dhe pas asaj dështimit të vizitës së parë, e cila ndodhi për shkak të shpërndarjes së kuvendit të Kosovës nga ish-presidentja Osmani, duke qenë se BE ka konsideruar se është vështirë të komunikohet me Kosovën kur nuk ekzistojnë institucionet. Ardhja e saj tash pra mund të jetë një pjesë e agjendës së saj të paraparë për vizitën në Kosovë, e që me siguri do të prek temen e planit të rritjes. Pra në prill ne kemi pasur lejimin e diku mbi 60 milion eurove të Kosovës, të cilat kanë qenë të pezulluara për këtë sanksioneve gati 2 vjeçare që Kosova i pat nga BE-ja për shkak të sjelljeve të qeverisë Kurti atëherë, që ishin në mos koordinim me komunitetin ndërkombëtar, pra me vendet mike të Kosovës, përfshi edhe BE-n. Tash ardhja e saj ka të bëjë pra edhe me procesin e planit të rritjes, por edhe me procesin e negociatave të Kosovës, të cilat për një kohë tashmë kanë qenë në një çorçokak apo kanë qenë në një ta quajmë kësaj
të pezulluar apo kanë qëndruar pezull për shkak të qëndrimeve të papërshtatshme, ta quajmë kështu, të Kosovës me Serbinë. Zonja Kos do të përpiqet që të bindë edhe këtë qeveri në detyrë të Kosovës, që sikurse në shëmbulltyrën e negociatave prapa perdeve që i ka zhvilluar jashtë syve të publikut dhe të mediave, pra ato negociatat të cilat kanë pezulluar në një formë ligjin për të huajt dhe pranimin e dokumenteve të lëshuara nga zyra e Kosmetit, pra dokumente ilegale që lëshohen nga sistemi paralel instaluar i Serbisë në Kosovë. Unë mendoj se do t'jetë kjo përpjekja e komisioneres Kos. Kemi parë para disa ditësh takimin e përfaqësuesit të BE-s të Brukselit zyrtar me dy negociatorët, atë të Kosovës dhe Serbisë, para përgatitje për vazhdimin, para përgatitje teknike për vazhdimin e zgjedhjeve. A do të ketë negociata gjatë kësaj periudhe të qeverisë në detyrë, pra Kosova është pa institucione legale dhe legjitime, po ekziston përfaqësuesi legal dhe legjitim i Kosovës në Bruksel, që është ambasadori Bajrami. Kryetari i Odës Ekonomike Lulzim Rafuna tha para televizionit së një se zgjedhjet e shpeshta po e rrezikojnë Kosovën të humbasë fondet nga plani i rritjes. Sipas tij, nëse pas 7 qershorit të vonohet formimi i institucioneve, këto mjete mund të kalojnë vendeve të tjera më të avancuara në këtë proces. Kryetar Rafuna, komisionera për zërim Marta Kos nesër në Kosovë, ndër temat të tjera po flitet për plani i rritjes. Sipas Odës Ekonomike, ku qalon Kosova në këtë plan edhe apo arrin të marrë fondet e ndara nga BE-ja? Lajmi i mirë i këtyre muajve të fundit ka qenë ratifikimi i marrëveshjes, për shkak se Kosova ka qenë përjashto Bosnjën, këtë Kosova ka qenë vendi i fundit që ka ratifikuar marrëveshjen për planin e rritjes dhe mezi arriti që ta marrë para financimi për 63 milionëve. Mirë po, frika jonë është edhe kem frikë që kanë me dollë parashikimet tona që nuk do të arrim të marrëm të gjitha mjetet nga plani i rritjes për arsye se jemi shumë vonë në dinamikën e reformave që kemi prezantuar në Bruksel, i cili është aprovuar paraprakisht nga Brukseli, por shkak se nuk i kemi institucionet tona fuqi plote. Tani është e ditur që dhe zyrtarisht që jemi në zgjedhje, do të shkojmë në zgjedhje me 7 qershor, dhe shumë reforma që kërkojnë ndryshime ligjore që do të me kalu nëpërmjet kuvendit të Republikës Kosovës nuk do të mund të kalojnë për shkak që nuk e kemi kuvendin. E dyta, po ashtu e kemi një qeveri në detyrë që është me kompetenca të kufizume, edhe kjo është një prej arsyeve pse ne mund të kemi vonesa dhe ngjecje dhe të mos arrijmë që të inkasojmë shumën e mjeteve të parapara. Kur themi nuk kemi me arrit për shkak se për dallim prej projekteve tjera te plani i rritjes është thënë qysh në fillim dhe është e shkruar që shtetet që qalojnë në reforma dhe kanë vonesa nuk do t'i presin Komisioni Evropian derisa ata t'i plotësojnë me vite reformat. Mirë po, mjetet që do të mbesin nga mosplotësimi i reformave brenda afatit të parapar do t'ju shkojnë shteteve të cilët bëjnë progres në implementimin e reformave. Dhe ja jemi dëshmitar që këtë javë Shqipëria dhe Malizi morën 200 milion për këstit të radhës nga plani i rritjes, kurse vendet tjera, siç është Maqedonia e Veriut, ka marrë 2 këste. Malizi është të përparu, për Shqipërinë e dimi edhe për mjeteve të informimit që është bloku. Mirë po, ka qenë një momentum shumë i mirë i Kosovës që me avancu dhe mi marrë mjetet, siç ka qenë dinamika e parapame me planin që është prezentuar vetë nga institucionet kosovare në Bruksel. Sa pa arrin ti humbas të gjitha mjetet apo një pjesë të tyre? Besoj që kemi në variantin më të mirë, lutem partive politike që do t'jenë pjesë e kuvendit të Republikës Kosovës që ta themelojnë qeverinë në afatin më të shkurt, më shumë kohor dhe mos ketë vonesa, atëherë do të arrijmë që një pjesë kogjo të mirë ta marrëm nëse jemi prap të azhur dhe i nisëm me procedura të përshpejtuara me disa reforma për t'i bërë siç janë të parapara dhe mundësia për me hub tjetë sa më e vogël e mjeteve. Mirë po nëse vonohemi në konsolidimin e institucioneve tona, atëherë do të kemi me të vërtet probleme të mëdha dhe mund të ndodhë që një pjesë shumë e madhe e mjeteve të na humbin. Gjithçka varet nga ne. Pra nga 800 milion gati gjysma?
Janë 880 milion, shpresojmë që shumicën do ta arrijnë me marr, mirë po në qoftë se nuk do t'i kemi institucione të themeluara me njëherë pas zgjedhjeve dhe vonomi, për shembull, në rastin më të keq, që dëshiroj vendi tim të ndodhë kjo, po në rastin më ekstrem në qoftë se do të kalojmë në shtator, tetor me themelimin e qeverisë ku vendit të kështu me radhë, atëherë kem frikë që jemi shumë vonë për shkak se himi në festat e fundvitit dhe përkush nuk mirret me Kosovën. Kongresisti Amerikan Keith Self u ka bërë thirrje 4 shtete anëtare të NATO-s që nuk e njohin Kosovën ta bëjnë këtë. Self në seancën e Komisionit për Punë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve ka bërë thirrje që të rritet presioni diplomatik ndaj Spanjës, Greqisë, Rumanisë dhe Slovakisë që ende se ka njohur Kosovën. Kongresisti Amerikan Keith Self në seancën e Komisionit për Punë të Jashtme të Dhomës së Përfaqësuesve tha se Kosova është një nga partnerët evropian më të afërt dhe më besnik të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe se anëtarësimi i saj në NATO është në të mirë të stabilitetit të Ballkanit. Përderisa Greqia, Rumania, Spanja, Slovakia refuzojnë ta njohin aleatin tonë në Ballkan, atëherë s'do të ketë rrugë drejt aspiratës së Kosovës për anëtarësim në NATO. Këto partnerët të NATO-s i bashkohen Kinës, Rusisë dhe Serbisë në refuzimin e njohjes së pavarësisë së Kosovës. Kosova ka dëshmuar një përkushtim të qartë ndaj stabilitetit rajonal dhe harmonizimit strategjik me NATO-n. Shtimi i saj në aleancë do të shërbente si kundërpeshje domosdoshme për të penguar kundërshtarët tanë dhe për të parandaluar një katastrofë tjetër globale në Ballkan, siç ka ndodhur në të kaluarën. Aktivisti shqiptar në SBA, Heri Bajraktari, ka treguar se në seancën e Kongresit u mbështet edhe nisma për emërtimin e ambasadës amerikane në Prishtinë me emrin e kongresistit të ndjer Eliot Engel, i cili me dekada ishte zë i fuqishëm në mbështetje të shtetëndërtimit të Kosovës. Kosova ka një mundësi historike me Amerikën në krah. Antarësimi në NATO mund të arrihet dhe brenda pak muajsh ambasada e Shteteve të Bashkuara në Kosovë mund të mbajë emrin e kongresmenit Eliot Engel. Udhëheqësit në Kosovë duhet ta shfrytëzojnë këtë moment historik për ta çuar vendin përpara. Kongresistët amerikan Keith Self, Richie Torres dhe Mike Lawler kanë prezantuar një rezolut në dhomën e përfaqësuesve për të shprehur mbështetje të fortë për integrimin e Kosovës në NATO. Departamenti Amerikan i Shtetit e ka njoftuar Kongresin Amerikan për një leje të propozuar për eksportimin e artikujve të mbrojtjes, të dhënave teknike dhe shërbimeve të mbrojtjes drejt Kosovës në vlerë prej $14 milion apo më shumë, kanë thënë për Radion Evropa e Lirë disa burime brenda Kongresit. Njoftimi është dërguar nga Byroja për Çështje Legjislative e Departamentit Amerikan të Shtetit në përputhje me nenin 36 të ligjit për kontrollin e eksportit të armëve. I njëjti është përcjell Komitetit për Marrëdhënie me Jashtë të Senatit. Neni 36 kërkon që administrata amerikane ta njoftoj Kongresin për disa shitje apo leje të propozuara të artikujve dhe shërbimeve të mbrojtjes për shtetet të huaja. Në dokumentin e Kongresit nuk jepen hollësi publike për llojin e pajisjeve ose shërbimeve që përfshihen në këtë leje. Kosova edhe në të kaluarën ka blerë pajisje ushtarake nga Washingtoni. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të gjykatës administrative, Recep Gashi, u shpreh se funksionalizimi i kësaj gjykate javën e fundit është hap i madh drejt sundimit të ligjit të rritjes së sigurisë juridike dhe avancimin e mbrojtjes gjyqësore të qytetarëve dhe bizneseve në raport me administratën publike. Ushtruesi i detyrës së kryetarit të gjykatës administrative, Recep Gashi, u shpreh se funksionalizimi i kësaj gjykate javën e fundit përfaqëson hap të madh drejt sundimit të ligjit, rritjes së sigurisë juridike dhe avancimit të mbrojtjes gjyqësore të qytetarëve dhe bizneseve në raport me administratën publike. Roli primar i vetë gjykatës administrative është kontrolli i veprimtarisë administratës publike. Dhe ky kontroll realizohet përmes mbrojtjes gjyqësore që gjykata do t'i ofrojë të gjithë palëve në procedurë që i drejtohen gjykatës.
Kryetari i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, tha se themelimi i gjykatës administrative gjatë javës kaluar është një prej zhvillimeve më të mëdha gjatë këtij viti për sa i përket arkitekturës gjyqësore në vend. Çështjet juridike edhe siguria juridike për investitorët nuk është një koncept abstrakt. Megjithatë është një çështje e cilën ata e prekin ose e përjetojnë në baza të rregullta, edhe rrjedhimisht rritja e efikasitetit, ashtu siç është synuar edhe me themelimin e gjykatës 3, besoj që bie si një prej përgjegjësive më të rënda edhe mbi gjykatën administrative si trup, po natyrisht edhe mbi drejtuesit e saj. Avokatja Vjosa Shkodra u shpreh se bizneset i kanë syt nga gjykata administrative për shkak të kërkesave të tyre që nuk duan të ketë burokraci, por duan parashikueshmëri dhe një adresë se ku mund të trajtohet një kontest i tillë. Pritshmëritë janë që dhe zbatimi të jetë efektiv. Do të thonë sepse bizneset shumë dekurajohen kur e kanë këtë pasigurinë juridike, veç janë të dekurajuar. Fati tjetër është që kam shumë frikë që na përcjell kjo vjetërsia e landëve që janë transferuar në gjykatën komerciale. E rrjedhimisht i njëjti fat me sa po shoh, inshallah nuk është ashtu, do ta përcjellë gjykatën administrative, kështu që zbatimi është tejet me rëndësi për gjykatën administrative. Deri në themelimin e gjykatës administrative, konfliktet administrative janë trajtuar në përgjykata të tjera, ku deri në vitin 2013 ato janë trajtuar nga Gjykata Supreme, ndërsa pas reformave në vitin 2013, një pjesë e konflikteve administrative kanë kaluar në gjykatën themelore në Prishtinë, Departamenti për çështje administrative. Mbi 30 milionë euro do të investohen në 14 parqe industriale në Kosovë gjatë 3 viteve të ardhshme, kështu tha kryeministri në detyrë Albin Kurti me rastin e vendosjes së ngurthemelit të parkut industrial në fshatin në Frashër të Mitrovicës, projekt ky në vlerë prej afro 1 milion euro. Në këtë ceremoni, e cila u zhvillua në prag të fushatës zgjedhore, u tha se po synohet krijimi kushteve më të favorshme për prodhim, investim dhe punësim. Kryeministri në detyrë Albin Kurti deklaroi se investimi në parkun industrial në Frashër të Mitrovicës është pjesë e mbështetjes për zhvillimin ekonomik të qytetit dhe krijimin e kushteve për prodhim dhe punësim. Në këtë mënyrë ne po e lajmë një pjesë të vogël të borxhit të madh që ja kemi Mitrovicës, e cila i dha aq shumë zhvillim e kulturë jo vetëm Kosovës, por edhe mbar kombit shqiptar. Dhe tash ne po ja kthejmë këtë me një investim këtu në Frashër në shumën e gjithëmbashme prej afër 1 milion euro për këtë park industrial në të cilin do të mund të vendosen bizneset e ndryshme. Ministrja në detyrë e industrisë, ndërmarrësisë, tregtisë dhe inovacionit, Mimoza Kusari Lila, tha se fokusi i qeverisë është rritja e prodhimit vendor dhe zhvillimi i industrive me vlerë të shtuar. Prodhime të cilat nuk konkurrojnë me vendet me masë, siç janë ato që bëjnë prodhime në numër të madh të punëtorëve, por ato që kanë vlerën e shtuar. Prandaj edhe parashihet që në këtë park të ketë kompani prodhuese, të cilat janë në fushën e teknologjisë, në fushën e inovacionit dhe teknologji e inovacion ka në gjithë spektrin industrial, por gjithashtu edhe ato të shtojnë tashmë edhe komponenten e ekonomisë së pastër. Se komuna synon të krijojë kushte më të favorshme për investitorët dhe bizneset, tha i pari i Mitrovicës Faton Peci. Zotimi im si i pari Mitrovicës ka qenë edhe është në bazë ditore që të krijojmë kushte dhe rrethona më të favorshme të bërit biznes, duke filluar nga mundësitë infrastrukturore dhe hapësirat fizike ose ndarja e parceleve, që është njëra prej kërkesave të parë të secilit investitor ose afaris që dëshiron që ta rrisë kapacitetin ose që të vijnë Kosovë për të investuar. Ceremonia e inaugurimit të punimeve dhe vendosjes së gurthemelit të parkut industrial u organizua nga Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit. Me paga që nuk arrin as 300 euro, punëtorët teknik të Universitetit të Prishtinës po vazhdojnë greven duke kërkuar të drejtën për pagën minimale prej 425 eurosh. Ata thonë se me këtë gjendje është bërë pamundur të përballohet jeta e përditshme.
Stafi teknik I Universitetit të Prishtinës është në ditën e 3 të grevës si pasojë e mosrealizimit të pagës minimale prej 425 eurosh të përcaktuar nga qeveria. Sipas punëtorëve, në fund të muajit, madje edhe me vonesa, ata marrin vetëm rreth 295 euro. Punëtori teknik në Universitetin e Prishtinës Bekim Prekopuca tha se nuk e di se si ai dhe kolegët e tij do t'ja dalin me pagën mujore nën minimale dhe se nuk e din se kujt t'i drejtohen tashmë. Halli na jemi të bojkotu punën për shkaqe të pagës minimale. Do të thotë qeveria ka arrit nga janari këtij viti, domethënë pagën, na nuk e gëzojmë atë drejt. Sot punëtorët marrin dykon 292 euro I marrin rrogë. Punëtorët kanë ankesa, s'po mund ja dalin, kanë probleme, kanë fëmijë për kopshte, kanë fëmijë për shkolla, kanë studenta. Kështu që e kemi adresu këtë problem nëpërmjet do të thotë I kemi lajmëru kompaninë që jemi në hall. Kompania thëtë na kemi probleme me rektorati. Rektorati është problem që s'pjau realizon pagesat. Rektorati thëtë neve s'na intereson kompania duhet m'jau realizu. Jenë lodhë punëtorët, nuk kanë faj. Nëse nuk realizohen kërkesat, ai paralajmëron se nuk do të dalin fare në punë. Edhe këtë javë do të shkojmë që shtu të qyrëm që ka po ndodhë, për tjetës javë do të ndërpes këtë edhe mësë do të vinë në punë, se s'kanë mundësi edhe me arë se jo kushtan. Kështu që deri sa të realizojnë këto obligime, na do të rrim edhe në shpe. Primi 5 punëtorë ma kanë shu punën, punëtorë të ri kanë gjetë punë tjetër konë ma mirë, dërsa edhe kanë udhëtu, kanë shku në perëndim, edhe lësë punëtorë me ardhën me punu, kur ti kalëgjej sa ka pagë, thëtë ja, unë e ma mirë rinë social se me ardhën me punu ato. Abedin Mziu, punëtor teknik, çdo ditë pune, udhëton nga qyteti I Lipjanit. Ai thotë se nuk e gëzon as pagën minimale dhe se me këtë gjendje nuk do të arrijë ta mbajë familjen e tij 5 antarëshe. E kemi vështirë se kam 30 km marr, 30, më shumë 60 km. 2 euro është në drejtim një bilet, 4 euro. Po me angën më nxes, që s'ki që 8 orë jem punë, llogarit e 2 euro gjys. Sa arrin me ja dal kështu ekonomikisht? Së një arrin kur qyshesh, se jemi 5 antar familjes, fëmijë kam në shkollë, qysh ja arrin. Ushtruesi I detyrës së sekretarit të përgjithshëm të Universitetit të Prishtinës Safet Thaçi, mbrapa kamerave, tha se po presin për amandamentimin e kontratës varësisht prej numrit real të punëtorëve. Jemi në pritje të amandamentimit të kontratës, varësisht prej numrit real të punëtorëve dhe gatishmërisë së operatorit ekonomik. Televizioni ka provuar të kontaktoj kompaninë e pastrimit që ka kontratë me Universitetin e Prishtinës, por nuk kanë qenë të qasshëm. Informacionet më të reja I gjeni në çdo kohë dhe në portalin tonë rtv21.tv. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, mirupafshim.